Unifikimi për zgjedhjet vendore duket se ka qenë dhe arsyeja që nëse Elim Bluzë mbërrinte paraditjen e kësaj të martë, kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta, Meta për më shumë se 30 minuta zhvilloi një takim me kryedemokratin Sali Berisha, pak orë më vonë nga fultorja e Partisë së Lirisë, Meta do të zbardhte bisedën e zhvilluar me aleatin e tij. Ai theksoi se Partia Lirisë do të luftojë që të dalë forcë parë në të gjithë këshillat bashkiake të Shqipërisë, ndërsa shtoi se është e rëndësishme që opozita të dalë me kandidatë përbashkët në zgjedhje. Është shumë e rëndësishme që opozita të ketë një kandidat në çdo bashki. Në kushtet të tjera normale të një vendi demokratik, mund të kishte 2, mund të kishte 3, mund të kishte 4, s'ka asnjë problem. Dhe në këtë drejtim ne kemi përqarë që ne nuk do të dhëm kushte për asnjë lloj bashkie dhe për asnjë kandidat, përkundërsi. Për më tepër që ky është një proces që ka nisur që më për para. Nëse do të ketë kandidat nga ana e Partisë Lirisë që mendojnë që kanë një përkraje serioze në një bashki të caktuar, ajo është çështje që ne do ta bisedojmë edhe të gjejmë mënyrën më të mirë që ky kandidat të testohet apo të ketë përkrajen e gjithë faktorëve të tjerë. Bashpunimi me Partinë Demokratike për këto zgjedhje lokale, u shpreh Meta do të jetë i hapur, pasi aksioni opozitar sipas tij është në interes kombëtar. Partia e Lirisë, siç e dini, ka qenë dhe është e hapur për të bashkëpunuar me çdo faktor të vërtetë opozitar dhe në radhë parë me Partinë Demokratike, në interes në rivendosjes së demokracisë sa më shpejt në vend, në gjitha nivellet e pushteteve dhe për t'i balancuar njëkohësisht të gjitha pushtetet. Së dyti, Partia e Lirisë ka qenë dhe është e gatshme në çdo sekond të bashkëpunojë, të koordinojë dhe të fuqizojë aksionin opozitar si një interes kombëtar, jo thjesht si një interes partiak. Partia e Lirisë e ka përballjen me Edi Ramën dhe dëshiron dhe me regjimin mafios që ai profeson dhe dëshiron t'i bashkojë forcat e saj në mënyrën më të hapur, më konstruktive dhe më energjike me gjithë forcat e tjera të cilat janë realisht në opozitë me Edi Rama. I pyetur nga gazetarët nëse i ka mbyllur derën grupit të Enkelit Alibejait për bashkëpunim, sa i takon zgjedhjeve vendore, kreu Partisë së Lirisë Ilir Meta u shpreh se është i gatshëm të bashkëpunojë vetëm me opozitën e vërtet dhe jo me atë që bëjnë opozitë me rigji. Unë nuk mbyll asnjë derë, se nuk është detyra ime as mbyll as të hap. Unë, vjedini, kam që në 2 mars jam në shesh për balti regjimi. Nuk është koha më se qëfar themi, është koha se qëfar bëjmë. Ndjekim agendën e opozitës në përballje me Edi Ramën, apo ndjekim agendën e Edi Ramës për të çorientuar dhe për të dobësuar opozitën. Në çdo rast, mendoj qytetarët janë të orientuar shumë drejtë, u orientuan një moment shumë të vështirë, siç ishte 6 marsi, tani do të orientohen shumë lehtë çfarëdo që zhvillimesh që të kemi.